Që nga momenti që kur u krijua i fanshmi kuvendi i rithemelimit që ishte marrja një rrugë antistatutore, ekstra statutore, po them, jashtë statutit, u duk që atëherë që ishin sinjalet e para që po krijoheshin shenjat e para për ta ndarë, për të krijuar struktura paralele. Kulmoi më pas edhe me skenat e shëmtuara të 8 janarit, në fakt që nuk i takojnë kurse si, do më thërë një realiteti politik, ose mënyrës e si politika duhet veproj. Vazhdoj më vonë me 6 marsin e famshëm, ku ndodhi një ngjarje as pak e mirë për demokratët, teksa shkoi dhe u strehua tek një parti e majt. Vazhdoj pastaj në prill e mbani mënthirjen tonë, po themi shumë të sinqert, edhe deri në përgjërim, për të mos krijuar struktura paralele, sepse strukturat paralele nuk do të bënin gjë tjetër veç se do të thellonin ndarjen dhe do të vinim në një ditë siç ishte kjo sot. Vazhduam në tetor, ushtrim dorën, gjatë gjithë kohës kemi shtrirë dorën ndaj kandidatëve, prandaj pjesës tjetër të demokratëve të bazës për të dalë me një kandidat, duke pranuar me gjithë qortimet që i kam, i kemi pasur gjithë, që ai procesi primareve nuk ishte kurse si një mënyrë e mirë e realizuar, po mënyrë e mirë, do më thëmë, për të nxjerrë më të mirët përfaqësues. E mirë atë, shtrirja e dorës vazhdoi deri në 3 mars, e mbani mend edhe kur përfundoi saga e gjatë e gjyqit e gjyqit e tjerë tjerë. Unë e pranoj që i lodhi, apo krijoi edhe një gjendje pasiviteti brenda Partisë Demokratike. E gjithë kjo trajektore pati dhe anën tjetër. Atë që unë po ua them, faktin që pati një lloj si pezullie brenda Partisë Demokratike, lidhur me atë se çfarë do të ishte reorganizimi e merav.